Me një kryetar të dorëhequr dhe një të pabetuar, pyetja është se kush do ta komandoj bashkinë e Himarës. Ministri i Brendshëm Tauland Balla pas mbledhjes së qeverisë sqaroi se zgjidhja për këtë rast nuk do të jetë ekstraligjore, por do të bazohet në ligjin e veqeverisjes vendore. Aty përcaktohet zgjedhja e njërit prej nën kryetarëve si drejtues i komanduar. Akti dorëheqjes sapo ka ndodhur, nga ky moment brenda 48 orësh institucioni i prefektit njofton organet e tjera të qeverisës qendrore. Këshilli bashkiak komandon në atë detyrë një kryetar i cili të kryej në mënyrë të përkohshme këtë detyrë. Kreu i Ministrisë së Brendshme latë nënkuptohej se drejtimin e kësaj bashkie nuk do ta merrte përkohësisht prefekti sapo emëruar Vangel Tavo, por sipas ligjit sërish Himara, edhe pse e fituar nga opozita, do të jetë në krye të njërin kryetari socialist të zgjedhur nga Goro. T'ia lënë vendimmarrjen institucioneve të cilat u takon me ligj ushtrimi i kësaj vendimarje. Dhe tjeni sigur që si çdo rast, qeveria e Shqipërisë do zbatoj ligjin pik për pik. Duke i qëndruar linjës për Fredi Belerin, qeveria e majtë thotë se nuk do t'i dalë kundër drejtësisë, as për arrestimin e socialistit Jorgo Goro, një mesazh edhe për fshinjët grek që e përdorin arrestimin e Belerit për të bllokuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Drejtësia ka gjithë mbështetjen tonë për të vijuar dhe të çuar përpara në një nivel tjetër madje luftën kundër korrupsionit dhe çdo lloj forme tjetër të shkeljes ligjit. Edhe pse me një të zgjedhur të burgosur dhe tjetrin të dorëhequr në burg, Himara, sipas deklaratave publike të kryeministrit, nuk do të shkojë në zgjedhje të parakoshme, pa patur një vendim të formës së prerë për Fredi Belerin. Nuk mund të veprojmë ne me një vendim të shkallës parë dhe pastaj vendimi i apelit thotë diçka tjetër.